Bashkia e Durrësit ka shpallur listat e para paraprake të zgjedhësve, ndonse me vonesë duke shkelur disi afatin që përcakton kodi zgjedhor. Listat paraprake janë shpallur pranë qendrave administrative apo qendrave të votimit, aty ku ato kanë qenë thuajse gjithmonë edhe në zgjedhjet e kaluara. Shpallja e listave paraprake bëhet me qëllim që zgjedhësit i kontrollojnë ato dhe në rast se konstatojnë pasaktësi, të adresohen pranë zyrave të gjendjes civile për rregullimin e tyre. Pavarësisht ndryshimit të ndarjes administrative të vendit, deri në ditën e zhvillimit të zgjedhjeve vendore më 21 qershor, njësitë vendore do të funksionojnë kështu siç janë dhe do të jenë ato që do të administrojnë anën procedurale dhe përgatitjet e tjera të zgjedhjeve. Presidenti i Republikës e shpalli dekretin për datën e zgjedhjeve vendore më 15 dhjetor dhe bashkive komunave u lind detyrimi që brenda 30 ditëve nga dekreti i datës së zgjedhjeve të shpallin listat paraprake të zgjedhësve. Njëkohësisht, kodi zgjedhor përcakton se njësitë vendore duhet të shpallin listat paraprake të zgjedhësve në mënyrë periodike çdo 30 ditë deri në momentin e shpalljes së listave përfundimtare, veprim i cili kryhet të paktën deri 35 ditë përpara datës së zgjedhjeve. Bashkia e Durrësit në shtrirjen që ka aktualisht ka rreth 155.000 zgjedhës, por më 21 qershor për zgjedhjen e kryetarit të bashkisë së Durrësit do të votojnë edhe zgjedhësit e Rashbullit, Katundit të Ri, Sukthit, Manzës dhe Ishmit. Në total, numri i zgjedhësve është parafërsisht 220.000. Shpallja e listave paraprake është hapi i parë për të shkuar drejt zgjedhjeve të 21 qershorit, me lista sa më të rregullta të mundshme.